Unë mendoj që problemi i ditës dhe është një problem tepër madhor për vetë interesat të qytetarëve shqiptarë dhe Shqipërisë, ishte një problem që duhet shmangur në politikën e jashtme shqiptare. Duhet ketë parasysh opinioni publik shqiptar që amerikanët asnjëherë nuk insistojnë, por vendimin ju a lënë qeverive përkatëse, duke qenë ata mbajtës të sovranitetit të vendit të tyre dhe që kanë përgjegjësinë përpara votuesve dhe opinionit publik. Domethënë këtu nuk kemi një presion. Këtu kemi një angazhim të komunitetit ndërkombëtar, po jo një angazhim të vendeve të NATO-s, si një organizatë rajonale e cila nuk është e futur drejt për drejt në procesin e çarmatimit të Sirisë. Por nga ana tjetër, deadline-i që jep rezoluta e Kombeve të Bashkuara nuk është detyruese për shtetet e tjera, por është një angazhim moral për fuqitë e mëdha për të gjetur një zgjidhje optimale brenda 6 muajve të fundit. Gjithë kjo veprimtari në politikën e jashtme tregon një protagonizëm, ndoshta për qëllime të caktuara, por që bie në interes të kundërt të interesave të popullit shqiptar për një çështje tepër delikate që ka të bëjë jo vetëm me environmentin, por edhe me të ardhmen e vendit ton, të turizmit, të ekonomisë dhe shumë gjërave të tjera, dhe nuk mund të matet nga përfitimet e qastit, qofshin këto të qeveritarëve tan, si një kredo personale ose ngritjen e marrëdhënieve ndaj çështjeve sensibilizuese për vendin ton. Një rast i tillë, pa vendosmëria, protagonizmi, mos eksperienca e të gjitha, kanë çuar si rezultat në keqësimin dhe perceptimin e gabuar që është vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që përpiqen të na imponojnë neve këtë gjë. Jo, ka patur shumë raste kur unë kam qenë vetë prezent, kur presidenti Mejdani ka qëndruar fort dhe ka kundërshtuar disa vëzhgime që kanë patur gjatë kohës të konfliktit në Maqedoni, ku ka insistuar për të drejtën e popullit shqiptar si element shtetëformues Maqedonas në kundërshtim me informacionet ose rastet e shkëputura që ishin bërë analizë edhe nga atë aleati ynë. Rastet të tjela, si që shprehu dhe kohët e fundit, ka patur edhe ish kryeministri Meta, i cili për çështje që kanë qënë për të një rëndësie të veçantë, strategjike dhe në interes të kombëtar shqiptar, ka qëndruar fort pa prishur këto marrëdhënie të cilat nuk bazohen në raste të veçanta, por bazohen në një trashëgimi të fortë historike midis dy popujve tona dhe që nuk mund të lëkunden ndaj rasteve sporadike, por gjithmonë duhet të qëndrojmë në princip. Ajo që e bën vulnerabël këtë marrëdhënie dhe që shikohet nga të tjerët si një imponim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një trajtim i gabuar i qeverisë shqiptare në lidhje në mungesën e transparencës që ka bërë përpara publikut shqiptar për të hequr vëmendjen sikur ky proces nuk është në vendimarrjen e saj, por në kërkesën që ka aleati ynë strategjik që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është një konceptim i gabuar. Mendoni se ne kemi kapacitetet e duhura për të ndërmarrë këtë proces? Unë mendoj që neve nuk kemi kapacitetet të tilla dhe kërkesa që armët kimike siriane të demontohen në Shqipëri është një kërkesë, dua të them, tek kaluar. Vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në qendrat e demontimeve të tilla i kanë në Oqeanin Paqësor, bile 1000 kilometra larg ishujve Havaj, domethënë në një hapësirë shumë të madhe, dhe vetë qeveria amerikane ka një plan shumë të rigoroz veprimi të subvencionuar çdo vit për çështjen e ruajtjes së ambientit, jetës së popullsisë së rrallë që janë ato zona, por edhe të mos infektimit të mundshëm, sepse mund të ketë gjithmonë një aksident njerëzor i cili mund të sjellë pasoja katastrofike. Shqipëria nuk i ka këto mundësi. Janë shtetet të tjera të cilat janë angazhuar në këtë proces dhe janë garantuese të procesit të zgjidhjes së çështjes së Sirisë. Shumë mirë Rusia, Federata Ruse mund të bënte ku ka hapësirat të papopulluara në Siri dhe ka një teknologji të pranueshme si një vend që edhe ka prodhuar armë kimike, por ka dhe hapësirën dhe teknologjinë për t'i demontuar ato. Shumë shtetet të tjera, më të fuqishme se Shqipëria, ndoshta Shqipëria renditet nga të fundit që ka këtë kapacitet,
e pengojnë këtë gjë për arsye të vetë rrezikeve të mundshme që mund të rrjedhin nga gabime njerëzore në momentet e kryerjes së aktit të demontimit të armëve kimike.